Presidenti amerikan Joe Biden kërkon Finlandën dhe Suedin të futen në NATO për të shpëtuar presionit rus, por presidenti turk Erdogan kundërshton fort dhe me vendosmëri. Biden thot po, kurse Erdogan insiston në jo. Presidenti amerikan Joe Biden priti sot në shtëpinë e bardhë presidentin e Finlandës Sauli Niinisto dhe kryeministren suedeze Magdalena Andersson për bisedime rreth kërkesës së vendeve të tyre për antarësimin në NATO, mbështetjes për Ukrainën dhe sigurinë evropiane. Unë jemi pres dhe mbështes fuqishëm kërkesat historike të Finlandës dhe Suedis për antarësimin në NATO dhe pres që në bashkëpunim me Kongresin Amerikan dhe sigurisht aleatët e NATO-s ta bën Finlandën dhe Suedin pjesë të aleancës më të fortë të mbrojtjes në histori, ka thënë ndër të tjera zoti Biden. Njoftimi rreth kërkesës zyrtare të Finlandës dhe Suedis e dha të mërkurën sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg gjatë një konference të përbashkët me ambasadorët e këtyre vendeve në Bruxelles. Kjo është një ditë e mirë në një moment jetik për sigurinë tonë. Të gjithë aleatët pajtohen mbi rëndësinë e zgjerimit të NATO-s. Të gjithë jemi dakord që duhet të jemi të bashkuar dhe se ky është një moment historik që duhet ta shfrytëzojmë, u shpres Stoltenberg. Kërkesat e Finlandës dhe Suedis shënon një ndryshim të madh të statusit neutral të dy vendeve nordike prej dekadash, që nga lufta e ftohtë. Vendimi i Moskës për të sulmuar Ukrainën fshinje më datën 24 shkurt ngjalli frikë tek të dyja vendet, veçanërisht në Finlandë, e cila nda me Rusinë një kufi të gjatë prej më shumë se 1300 kilometrash. Pra, praktikisht NATO nëse pranohet Finlanda, e rrethon Rusinë nga veriu. Të 30 vendet anëtare të NATO-s pritën të shqyrtojnë kërkesat e Finlandës dhe Suedis në një proces të përshpejtuar, ndryshe nga procedurat e rregullta që zakonisht merr deri në një vit. Antarësimi në NATO kërkon miratimin konsensual të të gjithë antarëve. Nëse njëri nuk e miraton, atëherë kjo nuk quhet. Suedia dhe Finlanda janë antare të Bashkimit Evropian. Presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi perëndimin se Moska do të përgjigjet nëse NATO shton praninë e saj ushtarake në Finlandë dhe Suedi, menjëherë pasi dy vendet nordike deklaruan të dielën se duan të bashkohen aleancës së dominuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rusia mund të përdorë armët bërthamore, dhe kjo rrit rrezikun e përshkallëzimit të luftës nga Ukraina në Suedi dhe Finlandë. E ndërkohë Turqia ka njoftuar vendet aleate se do të refuzojë antarësimin në NATO të Suedis dhe të Finlandës. Kështu bëri të ditur sot përmes një video në Twitter presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Do ta vazhdojmë politikën tonë në një mënyrë të vendosur. U kemi thënë aleatëve se ne do t'i themi jo antarësimin në NATO të Finlandës dhe Suedis. Kështu tha Erdogan gjatë një interviste në orët e vona të së mërkurës. Presidenti turk tha se Suedia dhe Finlanda strehojnë dhe financojnë terrorist dhe i furnizojnë ata me armë, duke përsëritur këtu akuzat e Ankaras se këto vende mbështesin grupime që Turqia i konsideron terroriste. Dhe më konkretisht, grupi militant Partia Punëtorëve të Kurdistanit si dhe Partia YPG të Kurdëve të Sirisë, që gjithashtu e konsideron si grupim terrorist në lidhje të ngushta me Partinë e Punëtorëve të Kurdistanit. NATO është aleancë sigurie dhe nuk mund të pranojmë terrorist në radhët e saj, tha ndër të tjera Erdogan. E ndërsa ky vendim, i presidenti turk Erdogan ka drithëruar të gjithë NATO-n. E ndërsa Shqipëria do të votojë kërkesën e Finlandës dhe Suedis, duke dalë kundër aleatit të kryeministrit Rama. Rregulloria e funksionimit të NATO-s ka të përcaktuar se nëse një shtet antar të mos e miratoj, atëherë nuk mund të pranohet në NATO. Dhe me sa duket, lufta do të mbetet vetëm në Ukrainë.